Allahu i do ata që ka pendohen. E për me i dash ata që ka pendohen, duhet me ba gjunahe. Se për me i dash penduarin, a i qish mu pendu pa gjuna? Duhet me ba gjunahe që mu penduar. Deri sa thot, qatë shumë e donë pendimin, deri sa gëzohet. Gëzohet Allahu Gjellu Ala. Gëzohet. A disa gëzohet? Jo e dini se për nga meri s.a.s. neve na i bjedo shembuj, ata jo që janë në realitet hak qatë shumë, pa të në dhe ma manalt. Allahu Gjellewala shembulli ma i lartë. Mirë për neve me kuptu që ka thonë? Ka thonë Allahu, lallahu, kështë ka thonë për nga me sonë, lallahu, ka thonë vërtet Allahu, gëzohet me pendimin e njanit për juve, sikur shembulli ati i cili ka mbet me devën e ti, ku e ka ushqimin, pijen e ti dhe valigjet e ti, tjetës. Edhe bje me flet dhe i hik devja. Qa i hik? I hik jeta. Mit diskretire, s'ka. Pa buk, pa uj. Vdekja sigur. Para me ndoje, tu ushtri me vdek, do ma thonë me hum, shpresën për jetë. Para me ndone, nëse s'muni me para me ndu këta, para me ndone tu gjit njeri në deti, me vdek. S'ka, kur kush mit disë natës, ersira e nalt, edhe ti e tu gjit mit disë detit dhe qëfar kërkese kije me të pështu dikush. Po me bëhu me të pështu dikush, sa gëzohesh? Pa fund gëzohesh. Thot për nga mësëram, Allahu gëzohet Allah ma shumë kur njani për juve pi gjunohet pendohet. Edhe kur të pendohesh, dush me ndje këta. Allahu është të gëzutash. Allahu është të gëzut se une e bëna një gjuna, po ta shëm të pendu, aja është të gëzue. Ibn Qayyim el-Jauziyja thot, qaj gëzimi i Zotit, nëse për një me është tobja e sakt, qaj gëzimi i Zotit, i shef gjurmët të pendimi robit. Qish e përmend ma vonë se e ndjen njeriu kur ban tobe një gëzim që i thot mu kanë të fluturoj. Për i gëzimit madh, mas gjunajt. Jo mas gjunajt, mas tobës. Gjunajt ja them të gjithë fakrenarit, pastaj tobja e fladit me një fladitje, e kjo është, kjo fladitje për çfarë është? Prej gjurmëve të gëzimit të Allahut. Allahu kur gëzohet me një rob, ja shijon edhe ati këtë kratësi. E Allahu Gjellewala e ka bo këta prej gjunahit. Mësë më konë gjunahit, kitë këto procese s'kanë mundësi më bo. Qëfar sebepi duhet që Allahu më gëzue? Qëfar sebepi duhet? Duhet tobja. Po tobja, qëfar sebepi ti duhet? I duhet gjunahit. Janë të rënditura. Thot për shkak se Allahu e dën këta, e ka caktuar. Ban gjuna, vjen tobja, e mas tobës unë e gëzona. Dhe bërë Allahu Gjellewala nuk e ka caktuar rasisht gjunahit. Kur njeri ban gjuna, Allahu Gjellewali thot, ban, s'ka problem, prap unë të pranoj. Ban gjuna, unë apet pranoj. Këtë shka është? Ban zullum, unë prap pranoj. Ti qka ndjen këtë ras kuraj të thot, a e di se që të mimimia, me miliona gjuna e që e kivo, s'ka problem, ketëm të ti pranu, ja du t'i fal, hinë gjennet. Sa e do t'i Allahu në këtë rast? Nuk paramendohet. Sa e do njeri, kur dikush pi njerëzve, krijes me krijes, ka bo gabim, edhe i thot tamam, halal e kije. Qka ndjen, a qetëri? Shkrijet, kur ti i bo gabim dikujna, fmi, prind, bashkëshort me bashkëshorte, ekshtë me ra, mik me mik, vla me vla, kur i gabon dishka, i gabu ran, sa e ndjen i vrami, familjat vramit, kur t'ja fale, sa e ndjen, kush është në këtë rast i madhi, kishka ja fal, të fal të ki, në këtë rast, ki i falti ndjejet i vogël dhe këtë qka ja ka fale e sheft madh. Allahu Gjellewala për me të regu që ta ja ka caktu birit të dejmit gjunahit. Për me ka du si unë jam nëj madhi, banë sa du gjunahit. Dhe Ibn Qayyim ka përmend se prej rahmetit të Allahu Gjellewala është se Allahu ja ka zgjeru njerit atmosferën për me bo gjunah. Kur ti mshelësh me bo gjunah, shka bën Allahu? Thot, ti vazhdon të rahmet e zemrës, të jep ushqim, të jep pije, të arun qetësije, kur kush të përzijet, vazhdon me t'i dhanë një metë, të banë gjuna, hajde. Edhe në fund që ka thot, e felaje të bune ila Allah, as po pëndohë është Allah, këta kush t'a banë tije? Kush t'a banë ti me thonë, sot dush ga po dajmeje, banëm zullum, në përkambëm, shkelëm, se në fund kitë halal i kipi muhe. Kja dhe vesh dhe një, këta, ka njerëzi,
sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po prapë se prapë, gjithë ajo mëshirë e pejgamberit është një grimcë për grimcave të mëshirës Allahu xhallahu ala. Hadha thot Ibn Qayyim al-Jawziyja, Allahu te bareke ve teala e don me ja përmend robit se unë jam i madhi, unë fali dhe mëshira ime është shumë e madhe. Për me përmend që ta duhet me ekzistu gjunahi. A e kuptuat pse bojnë gjunahe? Për këtë arsye bojnë gjunahe. Mirë, Ibn Qayyim al-Jawziyja do ta përmendë edhe më vonë se kjo vlen vetëm për ata që pendohen. Kjo vlen vetëm për ata që pendohen. Ata që spendohen shkatrohen. Edhe shpesh herë shejtani neve kur bojnë gjunahe, gjënjani bën gjunahe. Gjënjani, si ta ndjesh dikan, që do më të ushtirë, sa ai s'bën gjuna dije se ka iblisizëm. Si doje ai me të kallxue përsi, dhe ti se je më i ulët se ai, dije se ai ka problem me vetën, jo ti me ta. Kjo është rregull tek neve, rregull. Këtë bojnë gjunahe. Po çka bojna? Elhamdulillah që Allahu xhallahu ala i ka perdet e mloja, mbulesat e mloja. Edhe rinë rahat me njëri tjetrin, se për ndryshe me ba Allahu me i gris perdet, as njani me një nuk busqeshët. Që ka thonë ki hoxha i madh dhe kolos i dijes Ibn Qayyim el-Jawziyja, tash ka me krahasue gjunaçarin me kanë, me ibadetxhijun, çka nuk e ka kuptu esencën e krijimit. Esencën e krijimit. Gjunaçari dhe ibadetxhiu, shikoni. Thot sa ibadetxhiu ja përmend Allahut ibadetin e vet. Derisa thot, edhe nëse nuk e shpreh me gjuhë, ha? Pa thot çka? Unë jam të falë, nuk bëj gjuna, agjeroj, jap zeqat, jap sadaka, jam i mirë, s'jam si tjertë. Kjo çka përmendje. Çka thot? Shamikhim bi anfihi. E ka qu hund se kjo është ibadetxhi i madh. Shamikh. Shikone, rrezik i madh. Me ibadet shkatron ai iblisi, nëse nuk e kupton esencën e gjunahit. Pas e thot, kullema talaba minhu awsaf al-abdi. Këtë fjalë me shkujt me altan pak i shkon. Kullema talaba minhu awsaf al-abdi qamat suwaru tilka al-a'mali fi nafsihi fa hajabat an ma'budihi wa ilahihi. La ilaha illallah. Thot sahar që Allahu i lip cilësit e robit të që ki ibadetxhi, dalin për para fotografit e ibadeteve të vetja e ti, edhe nuk e lajnë me e kallxu ku është robëria e këti njeriut me Allah. Shikone? Allahu zënjonit për neve në thot, hajta këshiri, ku e ki robërien të ime? Ku je i rob ndaj meje? Ku i thyti për muë? Ku je nënshmuti për muë? Ku je përqmu? Ku e ki shkel vetën për muë ti? Qka ban? Ska kërkun. Se veprat e mira, qatë kanë bëu tije? Kanë bëu mundje i madhë. Allahu për kundrazi, a i do mundje ti i vogël ti ndjesh i madhë. A shikone? A shikone se këtu selefi kanë thonë, sa gjunaje ka shti robin në gjennet, e sa veprat e mira e ka shti njerin në gjennet. Kjo e rrezikshme vëllezër. Këta muslimani du të me shkull. Që Ibn Qayyim vazhdon dhe thotë, am ma'budihi wa ilahihi. Veprat e ti nuk e lajnë me shiju e Zotin e vetë. Çka do me thonë Zotin e vetë? Ju e dini se adhurim çka do me thonë? E kena mojt në një ders, çka do me thonë ilah? Ilah do me thonë ai para të cilit ti e hunç krijen edhe nuk e çon hiç. Edhe i thuaj çka të thuaj ti unë s'foli. Çka të kërkosh prej mua krejt i baj. Dëshirat e mia i shkeli, dëshirat e tua janë primare. Kjo është rob. Thot veprat, ibadetet se lajnë me pa Allahu këta. Pastaj thot, wa bayna ibadati man qad kasara dhullu qalbahu kull al-kasr. E para mendoj një ibadet tjetër, të një ibadetxhiu tjetër, i cili s'ka shumë punë, mirë po kur ka bëu gjuna, është pendu. Pendimi çka është? Ibadet. Pendimi është ibadet. Argument? A din argumentin se pendimi është ibadet? Ka thënë Allahu te bareke ve teala, ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O ju të keni besu, pendohuni, ha? Urdhër. Urdhri çka është? Ibadet. Pendohuni te Allahu me një pendim të sinqert, ibadet. Shikoni thot, para mendon këtë ibadetin tjetër sa ti gjunaçarit. Kesara dhullu qalbahu kull al-kasr. Ja ka thy zemrën poshtërsimi me thimin më të madhe. Gjunahi që e ka ba, ja ka thy zemrën këtë. I vjen marë prej Allahu xhelala s'di me çu kriju. Çta e do Allahu xhelala, çta e fal Allahu te bareke ve taala.